Shkolla e lartë universitare Universiteti Marin Marleti mbush si vetë 10 vjet në aktivitetin e tij të rëndësishëm në sistemin e arsimit lartë në Shqipëri. Institucioni ynë ka një trup profesorati mjaft të përgatitur, me mjaft eksperiencë, me tituj grada, të cilët zhvillojnë një kërkim të mirë fill dhe aplikativ shkencor, çka ka kontribuar në ngritjen e cilësisë së punës mësimore në universitet. Së dyti ne kemi marrëdhënie ndërkombëtare me disa universitete homologe. Së pari deshet përmend që cikli ynë doktoratës është i ngritur këtu nga Universiteti Clemson, një nga universitetet më të mira të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Së dyti ne jemi certifikuar nga qendra Pearson në Angli për testimin e njohurive të gjuhës angleze. Dhe kemi marrëdhënie shumë të mira me Institutin Nacional të Arkitekturës në Itali dhe me Universitetin Politeknik të Bari për formimin në fushën e zhvillimit të arkitekturës dhe urbanistikës në Shqipëri. Misioni Marin Barleti është të përgatisë studentë në një niveli të lartë që të realizojnë synimet e tyre profesionale brenda dhe jashtë vendit, të zhvillojnë pasionet dhe interesat e tyre në funksion të komunitetit ku jetojnë dhe punojnë. Marin Barleti ofron mundësi më të gjera drejt një formimi shumë disiplinor, ku studentët kultivojnë njohuri dhe aftësit për të përmirësuar produktivitetin, që të ofrojmë atyre shërbim dhe udhëheqje cilësore. Studenti është fokusi ynë dhe ne do të jemi bashkulltar në hedhjen e bazave të përgatitjes për jetën dhe projektimin e karrierës së ardhshme, profesionale dhe sociale. Pas rrugëtimit në Universitetin Marin Barleti, profesionistët që diplomohen tek ne do të dinë të ofrojnë zgjidhje dhe zgjedhje të dobishme e funksionale në karrierat e tyre. Ne kërkojmë njerëz që vijnë nga rrugë dhe eksperjenca të ndryshme të jetës dhe që kurorëzojnë e ndërthurin individualitetet e tyre dhe përpasurimin e komunitetit tonë. Që nga themelimi, Universiteti Marin Barleti është konceptuar të rrethoj e të plotësoj me dije individualitetin e çdo studenti dhe duke zbuluar e stimuluar talentin e tyre, interesat, aspiratat e duke u kujdesur që hapat e tyre të jenë drejt një të ardhmeje të sigurt. Të jesh Barletas është vërtet një privilegj. Dekani studentëve dhe klubet studentore ju mundësojnë një jetë studentore të pasur. Karakteristikë dalluese e Universitetit Marin Barleti është ndërthurja e mësimdhënies me kërkim shkencor dhe përfshirja në të e shumë studentëve. Me anë të klubit Debati dhe Demokracia apo Barleti Volej, i cili është kampion prej vitesh në Republikën e Shqipërisë, jeta juaj studentore do tjetë jo vetëm e pasur, por do tjetë e ngjashme me të gjithë studentët europian. Universiteti ka qenë në rrugën e pjesëmarrjes ose liderit në shumë projekte të financuara nga Bashkimi Evropian. Bëhuni Barletas dhe do të jeni vetëm një hap larg të ardhmes. Me këtë rast do të dëshironim të ftonim gjithkënd që dëshiron të bëjë studime serioze universitare, të vijë pranë institucionit tonë dhe të punojë me studentët e profesoratin tonë. Unë jam Barletas, bëhu edhe ti.